Jemi cakru në debate gjata me Gazin, çka kanë me qenë prej 400 fotografive që i kemi mbledh, me kuratorin diskutojshin cilat kena mi zgjedh fotografitë më të rëndësishme, katër, nëse janë qëto që janë, i quajmë kutia me drita të mdhaja, big light boxes, ku i kemi katër për këtyne protestave kryesore që i kemi përzgjedh. Edhe Gazi më ka bind me një perspektivë që se kom pas une. Une kom pasë në kryt instalum këtë shkollën që fotografitë më të rëndësishme janë eventet më të rëndësishme me mas shumë të civil të vrame dhe ma të dhimshme. Gazi ka ardhë me një perspektivë tjetër. Edhe ka thonë: "Jeta, po dojmë gjeneratës re me i kallzu sa kena vujt edhe qysh jena vra, apo dojmë me zmadhu pjesën qysh kena rezistu? Qysh jena qu në kam kur kërkush s'na ka këqyrë, edhe kur s'kena dalë në për BBC-a dhe kur ata s'na kanë incizu. Apo dojmë me kriju ndjenjë të dhimbshmërisë ma shumë, a viktimës. ndjenjë të rezistencës dhe inspirimit? Apo dojmë me inspiru, apo dojmë me vujt?" Edhe e ka fitu argumentin kundër meje.